se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Dhe sigurisht që paraqet se ka me ty absolutisht asgjë tjetër më shumë dhe asgjë tjetër më pak. Do ta nis direkt me pyetjen e radhës që na paraprit në këtë hyrje. Claudia, dua të di sot ekskluzivisht për Top Albania Radio traumën tënde. Mund të duket pak si term fatalist trauma. Po, është pak Elias, okay. Por apo mendoj jo? Që gjithë secili prej nesh ka një farë traume të brendshme që e bën të reagojë përballë padrejtësive mbase, përballë ta zbus një çikun Claudia. Përditshmërive, vështirësitë. Jo, që ke hasur. Më pëlqen se duhet bëhemi komod me termin traumë, se jam të sigurt që të gjithë kemi traumat tona, por kam një fjalë tjetër Elias për traumat, dhe më pëlqen shumë. Unë i quaj ishuj, se duke qënë se në anglisht duhet ishju, dhe duke e thënë një ditë që kam të ishju dhe mija, se që fusim ne ca fjallë anglisht një herë, dhe thash, mendo sa bukur është që t'i quajm ishuj tanë të brëndshëm, pra në atë detin tonë të madhë, njërzor, sigurisht që ne kemi ishuj tanë, atër, që cili është një ishuj që ti gjithmonë përpiqesh ta mbjellësh me peme dhe me gjërat e tjera? A, tani, ta them kështu publikisht. Po, kjo frika e humbjes së njerëzve të atyre që i dua shumë. Dhe jo të humbjes ndoshta fatale. Flasim edhe për humbjen kur ti mund t'i lëndosh ose kur ndoshta mund të ndodh diçka që kërkon atë distancimin emocional. Pra kur e ndjej që një person që unë dua fort distancohet gradualisht nga unë dhe është kjo frika, ky ishulli im i vogël që unë nuk dua ta humbas, dua ta uis, dua ta kem. Atë dhëm kur ty të lëndojnë dhe kur them ty tani e kam edhe në aspektin e titullares. Jo, mendoj se terreni përreth. Po, është më shumë frika se mos ndoshta duke lënduar dhe duke na lënduar, se është proces reciprok. Unë besoj që edhe kur dikush na lëndon, është marrëdhënia ajo. Kështu që diçka ka qenë nga të dyja palët, nuk është gjithmonë për tu parë vetëm në këndvështrimin çfarë më bën mua, pse ma bën mua këtë. Ndonjëherë gabimi jon është edhe thjesht sepse zgjedhim të rrim në ambiente apo mjedise, qoftë miqësore, qoftë profesionale, qoftë emocionale, të cilat janë të papërshtatshme për ne dhe pastaj pasojat vijnë në bazë të këtyre zgjedhjeve. Një vajzë e re, se duket. Shumë e re. Besoj jo mama. Jo. Okej. Okay. Përballë mbase ca gjeneratave që janë çik më mbase pak më para gjykues. Si e shikon ti këtë raport përballë vetë? Sa efort i ti për të bërë ballë këtyre mini thikave? Je ndjerë para gjykuar në arritjet e tua, jo vetëm në këtë pozicion që je tani, se gjatë gjithë këtyre viteve eksperiencë ti ke kaluar disa etapa në fakt. Po, sigurisht nuk është vetëm ky pozicion, ky është pozicion i dy viteve të fundit, kështu që dhe jo vetëm në karrierë, se unë mendoj që karriera e një vajze dhe një djali çdo të riu nis që me shkollën, me angazhimet, me aktivitetet, madje kur bëj takime me gjimnazistët dhe ju them që karriera juaj ka nisur, më shohin kështu me skepticizëm që si ne jemi akoma në shkollë. Që aty njës, që me angazhimet, çdo gjë fillon aty. Kështu që në gjithë karrierën e gjatë njerëzore, pa tjetër që ka pasur paragjykime. Gjithmonë, për të rinjt ka një loj elementi që ja, është shumë i ri, ose shumë e re, a do e bëj këtë gjën. Unë kam pasur fatin e mirë që të kem pasur njerëz edhe ambientet pak të në punë ku kam pasur besim, të pak të nga eprorët e mi dhe nga njerëzit që më kanë besuar detyrat, dhe nuk e kam vuajtur në një linjë pra vertikale, direkte këtë gjën. Por në përgjithësi, ambienti që më ka rrethuar dhe shoqëria shqiptare, duam s'duam, është paragjykuese, sidomos ndaj të rinjve. Është ajo hendeku mes brezave që tha dhe Eliosi që nuk është aq kollaj të mbushet, sepse kemi parasysh që vetë prindrit tan vijnë nga një mentalitet postkomunist ku ende shumë parime qoftë edhe ai pavarësisë financiare apo i kulturës financiare kanë qenë të panjohura dhe të vështira për të kuptuar më vonë dhe na është dashur të përballemi me dy botë të ndryshme. Megjithatë, fal edhe profesionin që të bën pak më të thellohesh pak më shumë në njohurit edhe në psikologjitë e njerëzve, krijon këtë mburojën. Të ka shërbyer për të njohur njerëzit më shumë? Po, të pak të në kupton qëllimin, për shumë, nëse më përpara thoja, po më paragjykon mua se ka mund diçka të keqe, ta
tani kthem që po më paragjykon mua sepse ndoshta në jetën e vet ka pasur një element që e ka bërë të shkojë në këtë dimension të të menduarit. Më pëlqen se është shumë politikisht korrekte. Motor, jo, çfarë jo. Paragjykimit kanë bërë? Dhe më pëlqen. Po jam shumë e re, nuk merr vesh. Nuk di, nuk merr vesh nga këto gjërat që po ndodhin, por në fakt po, ti ke. Po pse ta do e bëjnë këtë punë? Por në fakt ti ke goxha kualifikime. Pra ke studiuar kriminologji. Përveç juridikut, un kam filluar të trajnuar, ke marrë dhe dekorat diun, nuk e di ama kam thënë sakt. Po kam marrë ca kështu nga NATO. Un në fakt kam studiuar drejtësi në Fakultetin e Drejtësisë, Universitetin e Tiranës, edhe master në shkenca penale. Më pas kam bërë kursin e lartë të sigurisë dhe të mbrojtjes, që është një kurs i akredituar nga Kolegji i NATO-s. Kam vazhduar me specializime në Qendrën Ndërkombëtare të Sigurisë George C. Marshall. Për sjelljen ndërkombëtare të shteteve në arenën kibernetike. Më pas gjatë kohës që punoja në fushën e migracionit dhe të diasporës, pata një master të shkurtër, 3 mujor, intensiv në Universitetin e Maastrichtit. Për migracionin e parregullt edhe menaxhimin e diasporës. A doni më? Dhe së fundmi, pas 2 viteve kërkim shkencor, punë dhe me doktoraturën mora dhe titullin si ekspert e kriminologjisë dhe bullizmit online, ende jo titullin e doktoraturës, jam akoma në punë sipër, kështu që je duke punuar ende. Meqense jemi tek bullizmi online, se është mendoj një nga shqetësimet apo ishujt kryesor të 2024-s, 2025-s dhe kësaj epoke digjitale që po jetojmë. Në Shqipëri sa në një farë mënyrë ekziston bullizmi online? Bullizmi online ekziston kudo. Dhe unë, kur flasë për bullizmin online, nuk e ndaj fare me territor geografik, sepse në 2024, në jo vetëm, ku globalizimi dhe digitalizimi janë dy konceptet që po ecin bashkërisht dhe po rriten çdo ditë më shumë, ku kufijt po hiqen çdo ditë më shumë, njerëzit po punojnë lehtësisht nga një shtet në tjetër. Të rinjt po ikin 14 vjeç në gjimnaz, jashtë, larg familjes, pra ka një lloj lëvizje dhe një globalizim shumë të madh. Nuk mund flitet për bullizëm online në një shtet kur bota virtuale është kudo dhe nuk ka as kufi dhe as territor. Pra kur tash mendo kufit dhe territoret po lirohen gjeografikisht, mendo ato virtual që nuk kanë kufi, nuk kanë pasaporta, nuk kanë kontroll. Pra ekziston vetëm kontrolli nga kibernetika. Aq më tepër që ka qenë një lëvizje me hapa galopant, pra në Shqipëri vështirësia ka qenë sepse ne jemi njohur shumë vonë me teknologjinë dhe me realitetin virtual dhe aq më tepër fëmijët shqiptar, pra të paktën unë që nuk mendoj që jam shumë e rritur, sërish prap në adoleshencën time nuk është se kishim Instagramin sa s'kishte hyrë akoma. Tani flasim për dimensionet tani ka një emër sepse ka ekzistuar gjithmonë si fenomen. Kemi sërish publicitet dhe do të rikthehemi edhe për pak minuta të tjera me Claudion sepse kemi për t'ju zbuluar diçka shumë të bukur.